Edhe pse masat e qeverisë për të ndaluar përhapjen e koronavirusit në vend janë të hashpra, qytetarët e kryesisht pensionistët nuk ndalojnë frekuentimin e pazareve, duke vënë në rrezik shëndetin e tyre. Gjatë një vëzhgimi të kryer nga Raport TV në disa tregje të vendit, situata nuk paraqitet as pak normale dhe e mbi populluar. Pak minuta përpara përfundimit të orarit zyrtar që lejohej qarkullimi, persona të moshuar dhe grupmoshat të tjera janë dyndur nëpër tregje për të bërë pazarin. Edhe pse 81 vjeçare, kjo zonjë është detyruar të dalë çdo ditë në pazar, në zonën e kombinatit në kryeqytet, pasi jeton e vetme. Si po e kaloni situatën? Mirë, mirë. Brenda bëjur. Po pse keni dalë ju të bëni pazar? Po jam e vetme, ja këtu e kam. Ja këtu e kam tregun e dalë blenë një për vetë. Am 81 vjeç. E keni kaluar ndonjëherë një situatë të tillë më përpara? O, kam kaluar e luftë ditë botërore. Ka parë Gjermanin ku shkonte me ato kalot. I respektoni ato masat të pakta në shtëpi? Po, vetëm jetoj, në maja aty, vetëm jetoj. Qenë bëj. Po, fëmijët, kur i keni takuar për herë të fundit? Bajt, bajt. Një kam në Bolonjë, një kam po Gradec, një kam në Tiranë, që e ndotë të tu. Një tjetër qytetar në Tiranë pohon për Raport TV se shfrytëzon lejen për të dalë për të bërë pazarin, ndërsa thekson se mbi jeton në kushtet të vështira ekonomike. Kam marrë atë orarin e lejes me bërë pazarin. Dini ju t'i bëni gjithkos, pa e bleni kryesin? Më portokale, mollë, qëtë në duhet. Mirë janë që mirë, nuk janë shumë shtrejnë. Shikoni vendimin e qeverisë ju që pensionistët nuk duhet të dalin. Ajo është me vend, ajo është fjalë me vend, ajo se pensionistët janë mosha më e thyer. Asnjë s'kam, vetëm fillikatim. Por ju të gjithë qytetarët dalin me qëllim pazarin. Kjo zonjë rreth 50-tave e paisur me leje qarkullimi, shkon të takojë nënën e saj të moshuar, të cilën shprehet se nuk e ka përqafuar prej më shumë se një muaj. Do shkoj ke nëna ime, ti blej dy gjëra t'ia çoj. E takoni nënën kur shkoni? Jo, absolutisht nuk ka marr malli, vetëm larg kështu. Kur ka qenë hera e fundit që e keni përqafuar nënën tuaj? U bë një muaj e ca. Kur të largohet kjo situatë që shpreson të jetë sa më afër, cili do të jetë veprimi i parë që do të bëni? Jo, do ta vazhdojmë, pavarësisht edhe qeveria me heq dhe prap do ta vazhdojmë se kjo periudhë zgjat shumë. Kështu që do t'i ruajmë gjatë kësaj. Ka edhe persona të tjerë që edhe pse të moshuar dhe pa leje qarkullimi duhet i drejtohen farmacive për të marrë ilaçet e nevojshme. Një ishminator për më shumë se 20 vite pohon se virusi nuk mund ta nënshtrojë atë, edhe pse e din shumë mirë rrezikun. Katër herë shumë gjëna të bëje. Por kjo është pa mundësi bëhet. E dini që nuk duhet të dilni. E di, mërësis duhet të delë, po unë për fatë të mirë nuk më kalu në i herë. Situata kështu, edhe gripi së më kanë bëhë damë, se këm pas një punë të tjilë që këm gjithë gjithë punë në kalitit. Ka punë e keni pas bëhë? Një minator, 20 vjetë të në të. S'keni kaluar asë njerë një situatë të tjilë? S'këm kalu fare asë njerë, këm qenë shumë e forta, këm majtë vetën. Ja, me thënë drejtër, këm dalë, pale e bëjë burë vjetën të linë. Ndërkohë për disa të tjerë, qarkullimi është luftë për mbijetesë, siç janë edhe vetë tregtarët. Kur dilni, rrezikoni më tepër. E di që rri për banë, po ne ne banë, vdes apo nuk vdes. Po kemi për vdekur të vdes nga virusi. Pas keni të fëmijë që mund t'ju a bëj pazari. Më çfarë bazë unë s'ka me çaj ble, duhet shes tut që ble. Ta. Situata në tregje vijon të mbetet problematike edhe në Vlorë, ku qytetarët të shumë të dynden për të bler ushqime, edhe pse kanë të ndaluar pensionistët sërish dalin në rrugë. Një prej tyre thotë se i duhet të dalë që të blejë ushqime. E njëjta panoram për paraqitet edhe në qytetin e Fierit. Kanë qenë të shumtë ata qytetarë që janë drejtuar tregjeve të fruta perimeve, duke mos ruajtur distancën me njëri tjetrin. Këtë fundjavë tregu i fruta perimeve në qytetin e Lushnjës ka qenë i të mbushur. Qytetarët e Lushnjës kanë traditë daljen për ditë të shtunë për blerjet e fundjavës. Lëvizjet gjatë kësaj fundjave në Lesh kanë qenë të pakta. Prezenca e shtuar e policisë për të garantuar zbatimin e masave kufizuese për parandalimin e COVID-19 duket se kanë dhënë ndikim.